Azima. Kështu duke i shtëpia e familjes Murtezaj ditën kur qyteti Skënderaj të vërshuan nga të reshurat. Investimet që i bën për 20 vjet i u shkatruan nga të reshurat për vetëm një dit. Deri 40 cm, 50 cm i mush në kretë me ujë. Qa peshen e këtë se përva që 1100 metra katëror në nga në kretë përshime me ujë. Peshon që është po gjeni investim? O shumë investim e madhë, kena punu shumë gjatë për me ba që të investim edhe mas më ranë të kurtoj krejt në kashku dëmë. Qytetarët e Skënderaj deklaruan se nuk e mbajnë mend që ky qytet të ishte përmbytur ndonjëherë deri në këtë nivel. Domët janë konë shumë më. Rëziki u konë i malë. Së mëhat menë kështu, vërshim shumë i malë konë. Se këna pritë. Asë që kam komendu për këtë pjesën të natë që vjenë, se aja pjesa poshtë është që ka vërshime ma shumë, po këtë pjesën nalë të nalë nuk kanë duhet që 50 vjetë. Pas vërshimeve të fundit në qytetin e Skënderaj, qytetarët po mundohen që të sanojnë dëmet që janë shkaktuar nga vërshimet. Kryetari komunës së Skënderajt, Fadil Nuraj, ka deklaruar se dikun afër 10 milion euro është shuma e dëmeve që janë shkaktuar në ekonomitë familjare, por edhe në bizneset e qytetit të Skënderajt. Bëhet fjalë për minimum 10 milion euro, përfshi ekonomitë familjare, infrastrukturën publike, bizneset, përja shtuktu edhe buqësin, në mëndë buqësin nuk kemi mujtë domet që kanë ndodhë buqësi, por vetëm ekonomi familjare, shpia banimi, infrastrukturë publike, ura, rrugë, bizneset, në mëndë dikon në minimum e 10 milion euro është kostoja domet që lërsohet të jetë. Sa i përket kompenzimit të dëmeve, i pari komunës së Skënderajt ka deklaruar se nga takimi i fundit që ka pasur me kryeministrin, ka marrë zotimin se qeveria do t'i ndihmoj. Pritë kryeministrin e vendit dhe ka marrë zotimin se dhe qeveria do të jetë pjesë e kompenzimit të dëmeve që kanë duhet në vërshimet në Skënderaj. Përveç qytetit të Skënderajt, janë goditur edhe 10 fshatra e që si pasoj u dëmtuan qindra shtepi, biznese dhe kultura bujtësore.